Shumë ndërtime të larta kanë gjetur vend në shumë qytete të Kosovës. Mirë po, kështu nuk është edhe në komunën e Drenasit. Mandje në vitet e fundit nuk është ndërtuar asnjë e tillë. Në këtë komunë ka mbi 3 vjet që nuk është ndërtuar asnjë objekt shumëkatësh. Në qytetin me 73.000 banor, objekti i lartë i fundit është i ndërtuar në vitin 2016. Në komunën e Drenasit kanë bërë të ditur se sa objekte të larta gjenden gjithsej në territorin e saj. Vitet të fundit, komuna Drenasit ka, do me thonë, rrëth 9 objekte të larta, që janë, do me thonë, objekte banesore shumë kaqe. E fundit mund të them se ka qenë vitin 2016, mirë po këtë vit kemi pasur edhe me etazha më të ulta që kanë qenë objekte afariste banesore, me etazha P+3. E pse nuk ka leje ndërtimi të lëshuara për objekte të larta gjatë këtyre viteve, ekziston vetëm një arsye. Kjo do të thotë që nuk kemi pasur kërkesë për objekte të larta deri më tani. Mirë po pritet të kenë. Derisa për objektet të larta nuk ka kërkesa për leje ndërtimi, gjatë këtij viti janë lëshuar disa leje për objekte tjera. Gjatë vitit 2019, duke filluar nga janari i këtij viti, kemi gjithsej rreth 13 leje ndërtimore, mirë po në të cilën janë të përfshirë kategori ndryshme, nuk janë vetëm objekte banesore, kemi me etazh P+3, 2 deri në 3 objekte afariste banesore, mirë po kemi për shembull edhe leje ndërtimore për ndërtimin e një fabrike, sidomos kemi të shumta leje ndërtimore për ndërtimin e fermave. Objektet e reja të ndërtuara në Drenas janë kryesisht të përqendruara në dy zona kadastrale, Shanaja dhe ajo e njohur si Arat e Ibrit. Përveç ndërtimit të objekteve të reja, gjatë vitit 2019 në komunën e Drenasit është bërë një kërkesë për leje ndërtimi për një fabrikë dhe vetëm një kërkesë për shndrimin e një banese në lokal afarist.